Jemi në studio, jemi deri në hapësirën e telefonatave. Mirëmëngjes për gjithë ata që na bashkojnë në këtë moment. Gjithashtu mirëmëngjes dhe telefonata e parë për ditën e sotme, ashtu 19 tetor 2024. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, faleminderit zotri. Po na gjeni ju 24 këto gazetarë si puna jote. Pse? Po nuk kuptohesh fare nga i djathtës apo majtës. Ah, po kjo është kompliment, faleminderit. Ashtu, një je shumë i kulturuar, shumë i nderuar për ne. Faleminderit shumë, zotri. Unë dua të shtoj një problem. Po? Kemi në rruar toka, duam të marim qefitikata tokash. Është një problem i madh në të gjithë bashkitë e rrethëve. Tashti kemi problem për kufitarët. Kufitarët, po? Disa kanë vdekur. Disa kanë ikur në Amerikë, në Kanada, për 3-4 vjetë. Nuk mund të merë një firmat. Tashti duen firmat. Po le, po vjen njeri me gjithë gruan nga Greqia, i thashun do firmosim, i thashun për këto në rrimet që kemi bo, ato nuk dijen gjithë fare, se qa kishin rru baba, baba kishin vdek. Da. Nipi, thot, nusja, thot, du 5.000 euro, thot, që të helim firmë, se këshu është në Greqi, me i fjallë, po është bërë një lemë, se kupton, se këtu duhet një ligjë, nuk është punë se ka fajnë hipoteka po bashkia, ato në vjede njerës për para bashkijës plot, po duhet një ligjë për këto punë, se nuk ka ligjë, thonë dhe këto të bashkijës, po kjo duhet një zgjidhje, unë nuk pa të bëjt qeshti politike, po duhet ma zgjidhës të qosh një letër kadasës në Tiranë, apo kryeministit, apo ku zgjidhët jo punë. Jemi drejtuar këti, po jemi shumë njerëz, në beso për këte. Po, nuk është denoncimi i parë kjo në fakt për këtë rast të drejtë. Ty të falenderoj shumë nëse do të qosh këtë problem dhe në fundë. Faleminderit shumë zotri ju për telefonatën. Unë shpresoj shumë që të ketë një reagim ndoshta nga qeveria, edhe pse duket pak e vështirë. Unë të falenderoj edhe një herë për telefonatën, edhe të përshëndes dhe të uroj një fundjavë të mbarë. Urime tona, ju flas. Presim një tjetër telefonat në studio. Urdhro. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje nana jonë, ju flas Mallakastra. Përshëndetje Mallakastra. Nuk e di të qeverin ten, ta pensionistat i ka në listra, po i ka ju në listra. 4% me 8.000 lekë, po se nuk janë 8.000 lekë, po 8.000 lekë, po 10.000 lekë. E tjep 4%, vala i që këtë të porë 50 vjetë, e të marsh 8.000 lekë, e shfatë kështë e madhe për neve në zoti gazetarë. Nuk e di se si e kanë këta problemin e tyre. Tjetra, po. E të tretë i ku beziri, i shkatruat e gjitha, po ato fabrika minera bërë me parat e popullë shqiptarë, e si i prisin të azotrinë. Po se tjetra, ku e gjithë këtë drejta që përgatizuan pronë e popullë shqiptarë, naftën, nafta e pronë e popullë shqiptarë, ku gjithë ju e drejtë e mos 2-3, kur jashtë fëmi të anë e marën më lirë naftën, dërsa këtu e shmështrejnë, andaj e fatkesi e madhe. Dhe për mjetë emisionit të e bej popullë shqiptarë, firje, këta duhet të zhdukur, sepse nuk ka 30 vjetë vetën në prishe, nuk kam para si një. E të më ka lëndën e gje pa prishët, prishën e të centrale që të mamë qëri që këmë njëri tjetërin. Andaj falem dhejë për kohë një më dhe. Shumë falem dhejë ju, zotri, për telefonatën, që ngrite këto shqetsime dhe ndave këto opinione me ne, unë të përshëndes të uroj në fundjavë të mbarë, ne do të presim i tjetër telefonatë në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje, zoti gazetar. Përshëndetje, zotri. Respekt edhe për di paraforësit. Gjitha faktet dhe logika e këtine 34 vjetëve është kjo që është. Po? Që të marë një inxinjer apo një minator që e ka fillu punën që në vitet 50, të marë 150.000 lek pension, ndërsa një deputet që shko në djekë gjaketën, që ato të gjithë një lojë janë, të marrë 4 milion, 6 milion lekë, është turpi i kësaj qeverie, është turpi i kësaj politike, e kësaj inteligence, që na u heqë të ashtë 34 vjetë.
ndërsa po të shikojsh për epici e 34 vjetëve, po të shikojsh 7500 e nishin, po të shikojsh mbi 10.000 jetë njerëz të humur për 7500 e nishin, po të shikojsh 97-ën e shumë, shumë, shumë të tjera, sikur Lirie Berisha të kishte pjell aq pise sa ka Shqipria, aq djerën të kishte pjell Liria, përsëri nuk ja dan gjakun këtij populli. Të falenderoj për kohën, një emision të mbarë. Faleminderit ju për telefonatën, zotri. Edhe unë ju uroj një fundjavë të mbarë, ne do të presim një tjetër telefonatë në studio. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. 24? Po. Dhe kam një sugjerim për bashkinë e Tiranës të bëf në najote. Po. Dëgjona në këtu. Unë im shoqë është invalid. Edhe gjdo vit, ka pagu 7.000 lek atje ke ajo e... Për të quar diku, transportues? Ata autobuzëve. Linja autobuzëve që pagojnë to, 7.000 lek invalidët. Ta shti urdhën e zdonë që në një janar të gjithë pensionistët do kalojnë pa lek, do më thonë pa shu, pa pages. Kurse kjo i shkoj atje, ke agencija e punës të invalidëve, edhe ato i morën 7.000 lekshin për një vit. Pse do t'ja mërshin? Kur me një janar hynë fuqi që do me jetë asilek. Kam vëjtje për agencin. Okej. Okay. Që është ke rruga Fortuzit. Është ajo pika atje që jetë për këto pension invalitët. Jetë librez që të hecin në prato buza. Abonen. Bravo. Edhe tim shoqi i morën 7.000 lekshin. Pse nuk e sqaroi që më ti zotni, sot dy muaj mos i paguaj, se me një anaj në fuqi ligjiri. Kujt ja marrin? Pensionistëve ja marrin kjo. Me një anaj të vitit tjetër hyn apo ka hyrë në fuqi ligji, se unë nuk jam në dieni për këtë. Me një anaj të 2025-s hyn në fuqi ligji për pensionistët që do hypin nëpër autobuzët, nëpër linjat e Tiranës. Këto vazojnë, po deri në 2025-ën duhet paguar. Më më thamë me një në fuqi, me një janar 2025-ën. Po pra, po, do dhe 2 muaj tjerë. Po se ti paguj, pëse ta paguj t'i brezën këtë për një vit? Dhe t'ja majshin për 2 muaj. Atere, po, këtë drejt, për këtë këtë drejt, po. Që të ndoshta duhet paguan dhe diçka. Po. Jo të plot. Jo të plot. E qartë. Mirë, zojnë, falenderoj për telefonatën, për qesimin që ndave me ne. Ndo shta, më kishtë zgjidhje blerja e abones plot. Presim një tjetër telefonatë në studio. Mirë, mëngjesi, zotë i gazetarë. Përshëndetje, mëngjes, zotëri. Unë po të flasë në rrëa pa vetëm për pensionit. Pa. Jem një invalid që pensioni jem arrin 100.000 lekë të vjetra. Që është turpi Kushkova dhe mbora 4.000 lekë të vjetra shtes pensioni. E dhe është rëzotri. 75.000 lek drita, 30.000 uj, po të fa dhe dhe, dhe uram qafë dhe kalamajve. Nuk qohën të popull shqiptar dhe pensionista, duhet i lëmë të gjithë sa partit një natë. Duhet qohën dhe për drejta tona. Mali ziri të pension dhe të 52%, Kosova 20%, Macedonia 80%, Serbia 15%. Neve me ujë, me dritë, me turizëm, me tokë, me minjerë. Të dashur shqiptarë, po na djevin ditët dhe natën. Kjo është turpi qeverisë, është turpi jonë. Edhe si invalid, si pensionista, zvarë të ngrijem të shkojmë aty. Asë të djegim, asë shkatrojmë, po të ule me të rritë aty në sheshin së këdërbej, me ditë, me rao. Kjo është një katastrofe madhe, dhe ta marrë dhe është ashtë Evropa, Amerika, ku dhe shkojmë, do futem në Evropë, të janë dhe të më genjeshtë, të kur shështë ajë që të mërë në Evropë, me 100.000 vjetra, kjo është tullë për i kësaj që bërje, faleminderit. Faleminderit ju, zotri, për telefonatën tuaj, që ngritë të shqetsimin që më nuk është shqetson vetëm juve, në fakt,
Shqetësimi mire, mire pensionistë donë, përshëndesë të urojnë fundjavë të mbarë, do të presim tjetër telefonat. Përshëndetje. Në studio, përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Zotri. Mirëmëngjes, Zotri. Ju falenderoj për emisionin, përshëndetje, përshëndetje. Dëgjo. Kur do? Më falë për shqetësimin, po unë jam një kooperativist që marë 93.000 lekë në muaj, të vjetra. Edhe mu ka shtu 3.800 lek, kura i flamur noka, edhe i gazmen bardi, edhe aja hoti që ishtë aja dje në parlament, uvë zlonë të musë, deputetve, e degin karike, edhe edinama ja qarë rrugën 4 milion a 5 milion, ashtë turbi modë. Të falenderoj me gjithë zemër, me gjithë shpirt, ku nuk ka një policë, ku nuk ka një gërdisje dhe jetu kod, pëse dhe kod gërdisje tu, nuk e kap i bëllë gruje, me kap me humlis, unë quhem, pa da jabë dhe emin, quhem nga një dodë nga fush preza. A e di gjo? Po, gani, nga një gjoj. Dodë nga fush preza, një bëllë gruje të hudhin lëndë helmusët të potetit, të degjit të potetit ka rrinë, të shërin një bëllë, të mur noga, më sto vendojmë gratë. Që po qeferie këshu, më falë shoku gazetar, më falë. Të falenderoj me gjithë shpirt, me gjithë zemër. Faleminderit edhe ju për telefonatën. Ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Si do ide? Mirë, faleminderit. Thuaj zotri. Dy llafa desha të thënë dhonë atë. Po zotri. Mirë, dy llafa desha të thënë dhonë atë. Po, thuaj them. Po pse? Marroj dhurri huaj. Po, e keni juve, jeni drejt për drejt. Është rada juaj. Kërë ndije me zotrim, presim i tjetër telefonat. Përshëndetje. Përshëndetje. Si ka mund si një deputet për mund ka 4 milion lekë, në unë punoj polici private. Për privatin e dhjamë nuk për vetë me një qëpare. Nuk të kuptohë, zotrim. Ma thua edhe njërë të lutëm? Si këmë si deputet për mund ka 4-5 milion lek, mujë, edhe privati, policje, e di ama, për privati nuk e vetë me një qëfarë, nuk e vetë. Së më punën me policjën private, e në për mund 3-3 lek. Sa merënit në policjë private? Urdo? Ma thua edhe njërë këtë fundit? Po 3.000 lek, 30.000 lek treja. 30.000 lek në muaj merë një? Po. Nuk merë një asë rogën minimale? Jo, asë rogën minimale. Edhe këto nuk për vasin, kurse deputeta gjithë po zinë, po ashtu po morë ka 4-5.000 lek, ato ku i morë në të lek? I morë me taksatonën po i morënë. Këtoj, zotri. Këtoj, të falenderoj për telefonatën, që ndave shesimin të në mene. Fatkesisht, nuk zbatohet masivisht paga minimale. Mirëmëngjes, zotri, përshëndetje. Mirëmëngjes, më falë që unë po të bezdisë gjithmonë, po për gjithë pensionistët, ditën e mërkurë, datën 23 ora vjetë, ne kemi lënë që mos të bezdisim në televizore dhe po deshet edhe juve, na i pasironi gjithmonë, për ditën e mërkurë në ora 10, të nisemi para kryeministrisë t'ja kërkojmë atje qeverisë, t'i kërkojmë të vërtetën, të gjithë pensionistët që kanë nevojë, që janë në hall, janë të mirë pritur para kryeministrisë, protestë për gjithë pensionistët dhe shtresat në nevojë. Kush e dëshiroj të vinë atje para kryeministrisë? E qartë. Mirë zotrit, faleminderit. Faleminderit, po deshe, na i komento dhe herë tjetër. Në regu. Mirë zotri, faleminderit për telefonatën. Mund komunikojmë sërish bashkë. Për rikujtes, presim i tjetër telefonatën në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Halo. Përshëndetje, zonjë. Jam një pensioniste. Po. E në me këtë qeveri nuk jam ta detajoj si jam mësë socialistje e të mërshme, po për këtë rend të harroje se merë pension. Nga unë dhe nga gjithë familje si kam të rretë, me një pension që sharak. Faleminderit. Në regu, ka që kishit zonjë?
Po, kaq, faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën. Ne do të presim një tjetër telefonat në studio. Mëngjesi, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Jam një zonjë nga Mamursi. Përshëndetje, Mamursi. Kam dy jetima. Po? Kam një pension që marr 8.000 lekë të vjetra. Ju lutem shtetit të vej dorë të jetima. Jetoj vetëm i ndim ekonomike. Fëmijët duhet të rriten. Edi ama me ju pagun gjithë kujt, jetimit s'ka vu dorë. Ju lutem të vej dorë të pensionet e jetimeve. Ju në ndërkohë punoni apo jo, jam e keni pa mundur? Jam e papun. Jam e papun. E kuptoj. Mirë zonjë. Me 8.000 lekë pension jetojnë jetimat. Shteti të vej dorë të pensionistët të fëmijët jetim. E kuptoj, drejt. Falenderoj për telefonatën, zonjë. Presim një tjetër telefonat në studio. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, përshëndetje, zotëri. Përshëndetje. Tuaj. Po. Marë për të partë në emisionin të uj. Po. Ju përgëzoj për parashirin të uj në ekran. Dialog i papa me klientat që telefonojnë. Faleminderit. Po disa që na pleqin atë gjithë. Kena probleme vol, por me këto ilaçet e rimbursueshme ne kanë shkatru krejt. Ne kanë heq nga 20.000 kalistrën për shembull, na kanë dhënë tjetër 7.000 lekë. Po ju detyroheni të blini ilaçin që keni marrë në para me para. Apo jo? Po patjetër, patjetër. Po edhe ata nuk e zëvendësojnë, mi fjalë, mi dhanë lekë të në farmacistit. E kuptoj. Me marrë atjeden, jo, thot me rëta, unë nuk kash, s'kam mundësi më shumë, me bo. Të kuptoj, zotrit, falenderoj që e ngritë e sërisi shqesim, ne jemi në fund kohës dhe duhet të mbyllim, për shkak të kohës të kufizuar, të falenderoj dhe të përshëndes, kjo ishte telefonata e fundin, në fakt për ditë në sot me në kohë për të zhuar, ne do të shkëputim i dani për një hapësirë publicitare.